Faleminderit, kryesues. Është shumë keq që po shqyrtohet prej kodi penal përderisa ministri i drejtësisë nuk gjendet këtu, sepse ai po thirret që ka bë kod modern, kështu që duhet të jetë këtu kur shqyrtohet kodi penal. Mirë po, kodi që na keni sjellë në kuvend nuk do të arrijë efektin e duhur për mbrojtjen e shoqërisë, luftimin e kriminalitetit, mbrojtjen e të drejtave të njerëzit të garantuar me kushtetutë, ligjet dhe me gjitha konventat tjera për të drejtat e njerëzit. Pasi që gati në çdo kapitull kemi hasur shumë vërejtje duke filluar nga ato teknike deri te ato përmbajtësore, të cilat domosdoshmërisht duhet të amandamentohen, bile disa nene edhe duhet të hiqen në tërsi. Do të filloj me vërejtjet që ne i konsiderojmë më problematike në këtë projekt kod. Fillimisht, emërtimi i nenit 410, pra thirrje për rezistencë, për ne është shumë shqetësues. Mirë po përmbajtja e këtij neni është edhe më shqetësuese. Ja pse? Maksimumi që mund të përfshihet në një kod penal është mosbindja ndaj policit, mos përgjigje ndaj thirrjes për të ndaluar nga polici e të ngjashme me këto. Nuk ka vepër penale kështu në përgjithësi, me termin që nuk është as pak i natyrës penale. Rezistencë, për më tepër thirrje. Asnjë rast tjetra nuk përbëjmë veçmë as shkaktim të veprës penale. Për më tepër, e drejta e protestës, e rezistencës, e thirrjes për protestë e rezistencë është një nga të drejtat tashmë të sankcionuara ndërkombëtarisht. Çfarë do të ndodhte për shembull me të drejtën për grevurie? Ajo është thirrje për rezistencë, a përbën ajo vepër penale dhe organizatori i saj a është subjekt i veprës penale? Sepse pika 1 e këtij neni thotë: kushdo që thret të tjerët për rezistencë apo mosmbindje ndaj vendimeve apo masave të lidhshme të nxjerra nga organi apo zyrtari kompetent, dënohet me burgim deri në 3 vjet. Cilat janë këto vendime apo masa të lidhshme ndaj të cilave nuk lejohet thirrja për mosbindje apo rezistencë? Për shembull, veteranët e luftës sot nuk janë të bindur me ligjin që miratoi kuvendi dhe nëse protestojnë kundër tij, sipas këtij neni nuk kupton që ata janë duke konsumuar vepër penale dhe organizatori i tyre do të mund të dënojë me burgim deri në 3 vjet. Shembull tjetër, nëse studentët bëjnë thirrje për protest për vendimet e rektoratit, për cilat zbien dakord, a janë duke konsumuar edhe ata vepër penale? Ky nen është kopjim pik për pik i nenit të kodit të përkohshëm penal të miratuar në kohën e unmikut dhe riaktualizimi i tij edhe në këtë kod tregon për një keqkuptim të lartë ose keqdashësi po aq të lartë. Vetëm në pika të tilla të një kodi penal një qeverisje mund ta shpalos konceptin e saj për lirit civile e politike. Dhe Ministria e Drejtësisë ka gjykuar të na propozojë një nen i cili është paraqitje qartë e rendit policor që parapëlqen qeveria në fjalë. Ndërkohë që pika 2 e poktë neni thotë: nëse vepra penale nga paragrafi 1 ti neni rezulton me vështirësi të mëdha apo pamundësi të zbatimit të vendimit, masës apo veprimit zyrtar të ligjshëm, kryesi dënohet me burgim prej 6 muaj deri në 5 vjet. Në pamje të parë, përmbajtja e kësaj pike është tërësisht e paqartë, por në fakt me të synohet që të sigurohet presioni mjaftueshëm policor ndaj çfarëdo lloj forme të protestës civile e politike. Domethënë, nëse zyrtari kompetent ka vështirësi të shtuar në aplikimin e vendimit a masës së ligjshme, atëherë masa e dënimit shtohet edhe më tej. Si ka menduar kjo qeveri që do të qeverisë duke arrestuar të gjithë protestuesit apo grupimet civile e politike të cilat nuk bien dakord me ligjet, vendimet apo masat ligjore? Le të mos mendoj askush që ky nen shkon apo do të mund të aplikojë në variantet e strukturave ilegale në veri apo kudo tjetër në Kosovë, sepse ky nen në këtë variant ka qendrë më tash dhe nuk ka shkuar asnjëherë në asnjë variant në aplikim të tillë. Pak a shumë këto struktura de facto nuk i mbulon kodi penal. Ky nen duhet hequr nga projekti kodi penal sepse shkel rënd çdo formë republikane të lirisë. Çdo qytetar, grupim apo organizim ka të drejtë të bëj thirrje për rezistencë, për mosbindje dhe për protestë. Kjo është një e drejtë mbritur me sakrificë nga miliona individ, shembullit të cilëve e ka bërë që në secilën konvent të drejtave të njeriut të sankcionohet kjo e drejtë. Më pas taj, neni 28, paragrafi 3 thekson se, personi që tenton të kryej vepër penale, dënohet si të kishte kryer vepër penale, por dënimi mund të zbutet. Nëse lexohet neni 28 në tërsi, vrejt qartë se tentimi dhe kryerja e veprës penale dalloj në esencë, sepse me tentim pasoja nuk është shkaktuar vetëm se është ndërmarë veprimi, kurse kryerja e veprës penale nuk kupton veprimin dhe shkaktimin e pasojës. Në këtë nen thuhet se, gjykata mund të azbut dënimin, gjithashtu edhe në shumë nene tjera ju ka lënë gjykatës të vendos të azbut ose jo dënimin, kjo duhet të ndryshoj sepse kemi rrezik nga keqpërdorimi eventual i gjykatës ndaj të pandehurëve të ndryshëm, apo ndonjë preferencë gjykatës e cila mund të reflektojë në zbutjen e dënimit ndaj të pandehurit. Gjithashtu kjo dispozitë lë mundësinë që gjykatësi të arsyetojë vendimin e tij më të butë në këto dispozita, pra i lejon subjektivizëm gjykatësit.
Në nenin 94 thuhet se personi i dënuar me burgim të përjetshëm mund të lirohet me kusht pasi të ketë mbajtur 30 vjet nga dënimi i burgim, me burgim i shqiptuar. Pasi që veç është vendosë që me këtë kod tashitutje të parashie dënimi me burgim të përjetshëm, edhe pse nuk e dim se në bazë të cilave përfundime ka ardhë, deri të futja e këtij dënimi, pasi që ekspertët vendon nuk e kanë propozuar një gjë të tillë, mendojmë se duhet përcaktohet qartë se kur personi i dënuar me burgim të përjetshëm mund të lirohet nga dënimi me kusht. Në gjitha kodet e shteteve janë të parapara kushtet se kur mund të lirohet me kusht personi i dënuar me burgim të përjetshëm, dhe ne mendojmë që është domosdoshme që të parashihen kushtet edhe në këtë kod. Në nenin 112 parashihet falja. Ne mendojmë që duhet të futet patjetër edhe amnistia, është sepse është instituti të drejtës romake, tradicional dhe shumë demokratik, po vren tendenca që të fshihet ky fakt duke e kamufluar me faljen. Nuk dihet arsyetimi sepse po hiqet amnistia, është akt më i gjerë që nxjerrët nga kuvendi që largon dyshimet eventuale për përdorje të autoritetit që në këtë rast mundet me u përdor për faljen. Shkurt, duhet të ekzistojë dhe nuk ka arsye pse mos ekzistojë një institut mjaft i vjetër dhe i rëndësishëm i të drejtës penale. Në nenin 120, ku jam parapar për kufizimet, po thuaj se në shumicën e tyre kemi vrejtje, mirë po unë do të përqendrohem vetëm në disa prej tyre. Për shembull pika 25, pra e nenit 120, duhet të hiqet via kufitare dhe të mbetet vetëm kufiri. Gjithashtu neni 145 thuhet, kalimi i paautorizuar i vendkalimeve kufitare ose i vijës kufitare, duhet të jetë kalimi i paautorizuar i kufirit shtetror. Neni 169, kontrabandimi me migrant dhe neni 170, trafikimi me njerëz. Mendojmë që këto dy vepra penale duhet bashkuar në një të vetme, sepse janë një lëmsh i paparë. Edhe ashtu ka shkaktuar probleme në përgjykata dhe institucionet të cilat merren me këtë pjesë. Edhe një argument shtesë është se kontrabandohet vetëm malli njeriu trafikohet. Në asnjë fjalor, as literaturë nuk trajtohet ndryshe kjo shprehje përveç se për mallin. Gjithashtu neni 182, kanosja dhe neni 183 nga smimi duhet të parashihen si një vepër penale duke i kombinuar, sepse ngacmimi si vepër penale, si është menduar të parashihet, është shumë qesharak. Dikush kanoset për vdekje, por nuk mund të ngacmohet për vdekje. Neni 186, sulmi. Kushdo që me dashje përdor forcën ndaj personit tjetër, pa pëlqimin atij personi, dënohet me gjop ose me burgim deri në 3 vjet. Cili është sulmi me pëlqim? Edhe sulm pa dashje s'ka. Fillimisht duhet të parashihet se çfarë është sulmi dhe dispozita duhet të jetë. Kushdo që përdor forcën ndaj personit tjetër dënohet me gjop ose me burgim deri në 3 vjet. Por pasi të definohet sulmi, e jo me do e mos sulm do të thot forcë. Forca dhe sulmi janë kategori të ndryshme. Përveç vrejtjeve të lartësekura të cilat kishin të bëjnë me mungesë të dispozitave të rëndësishme, pastaj me kundërthënje në mesneneve, po ashtu ne kemi identifikuar jo proporcionalitet me peshën e kryerës së veprës penale. Neni 127 tekson se, kurdo që me qëllim të rizikimit të rendit kushtetus apo sigurisë të Republikës Kosovës, me përdorim të dhunës apo me kanosje të dhunës, pengon një apo më shumë nga personat të saksua në neni 125 që janë presidenti, kryeministri e tjerë, në ushtrimin e detyre zërtare, dënohet me burgim prej 3 deri në 10 vjetë. Kurse të veprat penale kundër shëndetit publik, neni 270 tekson, kushdo që mendon një materie të dëmshme i ndot artikujt ushqimor që përdoren nga njerëzit apo kafshët dhe kështu rrezikojnë apo jetën apo shëndetin e njerëzve, dënohet me burgim deri në 3 vjet. Si rrjedhoje kësaj vrejt qartë se ky kod jep dënim shumë të lartë për pengim të kryerjes së detyrës së përfaqësuesve të lartë, bile i bën ata dhe paprekshëm, se sa për lëndim të rënd trupor ose dëmtim të rënd të shëndetit të qytetarëve të Republikës Kosovës. Përveç këtyre vrejtjeve që i përmenda, ka edhe shumë të tjera që kanë të bëjnë me veprat penale kundër të drejtave të votimit, kundër të drejtave në marrëdhënie të punës, gjithashtu të krimi organizuar, veprat penale kundër ekonomisë, si dhe duhet të shtohen veprat penale mos deklarimi i pasurisë dhe deklarimi i rreshëm i pasurisë, pasi që kjo është kërkesë edhe e shoqërisë civile. Përfundimisht, lëviza vetëvendosje nuk mendon që përmes këtij kodi penal përforcoj pushtetin edhe ashtu të përforcuar pushtetarve, andaj ne do të votojmë kundër, përderisa qytetarëve me këtë kod penal nuk i garantohet mbrojtja e merituar e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Gjithashtu, në fond, krejt shqetësuese për ne është që qysh një kod miratohet me shumicë të thjeshtë të votave. E marr vetëm një shembull të Shqipërisë. Në Shqipëri 90 deputet duhet votojnë për kodin penal. Kështu që ne duhet votojmë me 30 ose 40 vota për kod penal që të miratohet. Pra kjo duhet të ndryshohet sepse është shumë shqetësuese.